il gioia, dico. Mi sono che qua de spiegare non ogni aiuto. Alo. Alo. Mi presentate, mi in Roma, a cui telefonon? Leka nga Kölni, Gjermanis. Leka, te kështu emrin? Leka. Leka, po. Leka. Wow, çfarë emri, nuk pas kam dëgju ndonjë herë. S'pas këmë dëgju, për jo. Nasi këmi pa që shtu vajzat Kosovare, sot është 28 nëntori, e me festu pak ma një kritik shumë të vicet vogël. Pak ma një troj edhe një gjyët kuqë, mja pas shtu aty në teshave se këqyre, një në zoj me farmeka, një në ashtu, një në ashtu në dyshe, pak edhe një troj një gjyre dhe flamur. Po më ndonë që e kemi për... Na jemi Shqiponia. E kemi për detyrë me ta tregu lukën komplet, a? Jo, zotri. Mirë. Ajde tregom, sot që kemi bua, ke festu sot? Jo, s'kemi festu, sepse ne këtu në Merkat jemi në punë, dhe kështu që ditë ka diçka qenë punë, kështu që mbrëmje, po mendojmë që me festu së bashku me ju, me televizionet e ndryshme, të shohim cila ka emisione ma dhe bukra për këtë ditë të madhe. Jo, tash të paskeron vend ku do, tash që të gjikej. Paskeron emision. Tash qa do në shumë? Jo, absolut. Mirë, pak hajgore. Juve ju zate ta njerë në kanal 10, ta shohim tash nëse ka diçka tjetër. Mirë. Tregom, nuk po të pyeset çysh po feson sepse sot tregova që kimë dal me shoqëri, ha? E lemi kështu që sot feston me shoqëri. Me familje, mirë. Po, prap. Ajo. Mirë. Po tregom kush i bën traditat më shumë, ne apo ju atje? Traditat shqiptare, shiqo, do duhet ti mbajmë të gjithë, por ne si mërgjimtar ndoshta atë mendojnë gjithashtu, po ndoshta ne jemi këtu pak më sepse këtu ka shumë nacionalitete të ndryshme dhe ne mendojmë se secili këtu që e mbanë në sesilin nacionalitetin e vetë dhe ne jemi shumë krenat që jemi shqiptarë dhe mburëm i kudo që shkojmë që jemi shqiptarë. Prandaj, kush është figura më rëndësishme për shqiptarët, regam? Figura më rëndësishme për shqiptarët? Ka shumë figura, po duke shkur nga Gjergj Kastioti Skënderbeu. Mirë. Pasarësit e ti, Lek Dugagjini, Naim Frashvi. Kemi plot. Mirë, e Zohë Skënderbeu. Hasan Prishtina. Po, shumë mirë. Edhe i fundit i Hashim Thaçi. Faleminderit shumë për telefonatën. Kënaqemi sot urim edhe një herë festa.